Lëkundja e marrëdhënieve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara për shkak të vendimit për dinarin duket se po lëkunde dhe koalicionin qeverisës. Qëndrimi vendosur i kryeministrit Albin Kurti, i cili ka pranuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të pajtohen me gjithçka, ka rënë ndeshme tonet e zbutura të presidentes Vjosa Osmani, e cila përpiqet të ruaj ekuilibra dhe çdo ditë më shumë po i moshon rëndësisë së partneritetit me ndërkombëtarët, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara. E megjithatë, pavarësisht qasjeve të ndryshme, analistët vërejnë se presidenti Osmani është kujdesur që të shmangë kritikat ndaj kryeministrit Kurti. Presidenti Osmani vazhdimisht ka mbajtur një linjë më të butë, më në koordinim me politikën e jashtme të Shteteve Bashkuara të Amerikës, edhe në momente kur ndoshta, nëse mund të themi, marrëdhëniet e kryeministrit Kurti kanë qenë thua se të ngrira me State Departmentin, presidenti Osmani ka mbajt komunikimin. Do të thotë ka vazhdu të mbaj një linjë, do të një linjë të butë, nuk ka qenë që ashpër në kundërshtim të kryeministit Kurti, mirëpo në disa raste kemi parë që ka qarje aty dhe ka munges unitetin në qëndrime. Por teksa për momentin ka një përpjekje për të mos i cënuar raportet si nga Kurti ashtu edhe nga Osmani, a ekziston rreziku që ato të acarohen dhe të shkojnë drejt një krisje të plotë gjatë 2024-s, që është edhe një vit elektoral? Ekzistenca e listës guxovarët thelbësisht nga prezenca e prezidentes Osmani në ato zgjedhje. Nëse prezidenti Osmani nuk merr pjesë në ato zgjedhje, guxon nuk mund ta kaloj pragun zgjedhor. Prandaj rrjedhimisht ata do të kërkojnë prap ndonjë loj pseudo-koalicioni, sepse as koalicion nuk ka qenë në kalunë dhe në vështirësi do të ketë edhe tani, për të futur disa antarë të vetë të listës guxo, brenda top 30 apo 40 deputetët e parë të lëvizjes vendosje.